Mbi kalimi i munguar në zonën e Ishkënedës prej vitesh, po montohet tashmë dhe do të përfundojë këtë javë. Këtë bën me dije kryetari i njësisë administrative numër 6, Serian Mazreku, i cili që shumë këmungues për ta zgjidhur këtë problem. Mungesa mbi kalimit ka rrezikuar prej vitesh jetën e shumë nxënësve që ishin të detyruar të kalonin nëpër këtë rrugë drejt shkollave që ndodhen në këtë zonë. Mazreku thosë se konstruksioni metalik i mbi kalimit është transferuar pas kërkesave të tyre nga fushmi Loti, ku po zgjerohet rruga tashmë në këtë zonë. Ky segment ka qenë një nga segmentet më problematike për zonën e Shkënetës Durrësiri, ku rrezikonin jetën 6 fëmijë në zonës të dy shkollave që kemi në këtë zonë dhe brenda javës përfundon ky mbi kalim dhe merr fund sikleti i prindërve të kësaj zone për të shkuar fëmijët pa rrezik në shkollë. Punojësi i policisë së zonës Pjetër Gjoka thotë se mungesa mbi kalimit ka qenë shqetësuese dhe ndërtimi i tij ishte i domosdoshëm. Tani ky mbi kalim ishte shumë i nevojshëm për banorët e zonës, mbasi pati shumë ankesa, kërkesa nga komuniteti. Edhe ne kemi ngjyrë shqetësim edhe tek institucioni jonë, po veçanërisht me pushtetin lokal. Kamgullja pushtetin lokal ishte shumë e madhe që arriti të bëjë ky mbi kalim, mbasi zgjidh një problem shumë madh për komunitetin e Knetës. Një banorë tregon se para disa kohësh në këtë vend ka shpëtuar një fëmijë, ndërsa të tjerë flasin për vështirësitë që shkaktonte mungesa e mbi kalimit. Kam qenë tuar një nga spitali dhe kam pështu vet një fmi. E kam marrë për dyrë se që të uhi këmja me e kap makina. E ti e kam shpetuat. Sa e që shkonim shkollë, se kam pas bërë shkollë në nën vjeqarë këtë në këtë. Edhe du të shifja gjithmonë mos vinte në një makinë, në një kamion ose diçka t'il. Ose kur kishte shi, ishte më problematike, se kjo pjesa është më balë dhe e kishim shumë problem të kalonim. Mazreku kërkoi me këmbgulje ndërtimin e mikalimit, duke dhënë alarm për rrezikun e jetës së fëmijëve. Ai ka deklaruar në kërkesat e tij se nëse fëmijët nisen për në shkollë dhe nuk kthehen më, sepse psoi një vdekje aksidentale për fat mungesë i mikalimit, kjo është e papranueshme. Jeta e këtyre fëmijëve ka vlerën 1000 mikalimeve. Banorët kishin deklaruar më herë se nëse problemi do të vijonte të zvarritej, ata do të hidheshin në protesta. Shqetësimi i tyre është pasqyruar në 10 kronika të radio televizionit Adrianet.